Se kjo është vetëm një pjesë e vogël e asaj që do të botohet në janar të vitit të ardhshëm nga State Departamenti Amerikan për politikanë të ndryshëm dhe biznismen edhe shqiptar të Kosovës, siç ishte edhe rasti me Sali Berishën në Shqipëri, do të ketë raste të tilla. Kjo është vetëm një fragment i tyre, sepse paralajmërimi ka qenë që në shtator që do të bëhen publike emrat e disave, por kjo nuk ka goditje për Radojçiçin edhe për Veselinovićin. Kjo është një mesazh i jashtëzakonshëm për Vučićin në Serbi, që nëse vazhdon me këtë avaz të çështjes së kalkulimeve në mes Rusisë dhe Evropës dhe Amerikës, atëherë pritet që edhe ndaj tij të ketë, edhe ndaj vllaut të tij Andreja Vučić, të ketë sanksione të tilla të ngrirjeve të ndryshme sa i përket domthonë të gjitha saj me çka janë marrë ata tani e 12 vite sa janë në pushtet. Shëllë me që është rast relativisht i ri, si e kanë raportuar mediat e Serbisë, si po pranohet kjo nga opinioni publik edhe në pjesën veriore, nëse eventualisht keni kontaktuar, pra po. Vendosja e sanksioneve ndaj dy bosve dhe bashkëpunëtorëve të tij. Përveç mediumeve në opozit të cilat e kanë dhënë kështu në formë të asaj që që ka dhënë edhe vetë sekretari shtetëror Blinken, e patëm një deklarat pak më herët të presidentit Serbisë Vučić, i cili u mundua të relativizoj këtë çështje duke pohuar se Serbia do të shiqoj a ka pas diçka në këtu çështje lidhur me personalitetet të cilat po përmendën.